Një shtëpi dy katësh është shkrumbuar rreth mesnatës në Milot. Në momentin e zjarrit, familjarët ishin në gjumë, ndërsa ka qenë kryefamiliarja Dran Deçerri, ajo që ka vënë re para flakët, duke ju bërë thirrje edhe të gjithë familjarëve. Ngjarja ka ndodhur në orën 12:50. Ishim në gjumë. Jena 7 pistor të familjes, ishin këtë gjumë, vetëm kanë patur zi. E ne, vishë kur mori flakë veni, mu bloku turit, e ne bërtejta, dini bre se u dushëm. E ne, kanë mërë kalamajt, që të bëdjallim për dritori dhe kjo ku patë një lëmana, që një djallin në flok dy herë, në qërë për jashtë, anë, kanë ardhë kryetari komunës, ka ardhë kryepjaku Milotit, e kanë ardhë të gjithë rinia, e më kanë nëmu me ujë, e me pështu në zjarin për mëri flok. Ashtë, na mas i kina pështu, na jena dy pensionista, njështë di kanë papun, mi dhe vizhjel, unë i kërkoj një mështetit, bashkis, e të vendorë, se ne jena kërë për jashtë. Unë për vetë i s'kam asilloj forëtë me rrgullu shpejnë. Në orët e para të mëngjesit në banesën e Martin Qerit, kam bërritur një grup verifikimin nga bashkia Kurbinit, të cilet pasi u njohën nga afër me pasojat e zjarit, u shprehen se masat për këtë familje do të jenë të menjëhershme. Po, në rastin e kësaj fatkeqësie që, si thonë, jemi, nuk mund të themi se jemi të kënaqur, por pa, s'ka pas rrezik jete. Kjo familje është dëmtuar në shkallën maksimale, i kemi marrë urdhër nga bashkia për të bërë verifikimet e nevojshme. Sipas ligjit të emergjencave civile, kjo familje do të trajtohet sipas ligjit. Unë mendoj që do të trajtohet urgjent me veshmbathje, me strehimeve, sipas ligjit të rikonstruksioni i banesës apo ndërtimi i ri sipas dokumentacionit që ne po përgatisim ne dhe u përcjellim në Këshillit të Qarkut, prefektit dhe emergjencave civile në qeveri. Shkaki këtij zjarri mendohet të jetë një shkëndijë elektrike, ndërsa 7 anëtarët e familjes, ndërta të moshuar dhe fëmijë, kanë mundur të dalin nga dritaret e banesës, fatmirësisht pa lëndime.